Përshëndetje të nderuar adhurues të basketbollit vendor. Ritakohemi me pamje në palestrën Adem Jashari në Obiliq, ku do të luhet takimi i parë i sfidës Keku Bora, duel ky në kuadër të, ta themi, play-outit Keku Bora, nis aksioni fillestar. Mekic. Depërton i vetëm, realizon pikët e para. Emër uh, i mirënjohur në basketbollin kosovar. Tenton të krijojë hapësirën, provon për tre, Rezart Mehmedi. Arrin shënojë Zeneli. Pasimi në brendësi, Ibishi e ka hapësirën e sulmon koshin mjaft mirë mbi Mekic. Ligës së parë, pasim shumë i mirë drejt Haxhosajt. Realizon. Rexhepi. Një fake pass sa bukur e gjeta topin. Provon nga distanca për tre realizon Musa Mala. Kundërpërgjigje e gjen edhe skuadra e Kekut me anë të Vocës. Arriti të krijojë hapësirën, mirëpo mungoi saktësia, Rexhepi ndalet për tre, shënon për të barazuar. Edhe një për Borën, pasimi mjaft i mirë nga Mala te Haxhosaj. Topi i humbur, mundësi dalje shpejt për Borën. Përmison Haxhosaj. Lomax. Cambridge. Provon për tre. Ish anëtari i Trepçës. Nuk arrin të realizojë. Provohet treshja nga distanca realizon skuadra e Kekut. Në anë të Pllanës. Haxhosaj shënon në kosh. Topi anash, përsëri një treshe e provuar, dy treshe me radhë. Realizon Voca. Lomax, në këtë dalje të shpejt, arrin të shënojë. Topi largohet. Provon nga distanca, Jupi, shënon. Topi te Zeneli. E Jupi, provon nga pozita një tjetër treshe nga Keku. Lomax. Lëvizje e mashtruese këto, provon për tre, për kundërpërgjigje e gjen. Lomax. Realizon Azemi. Topi anash, Cambridge për tre, shënon! Rexhepi. Pasimi për te Ibishi. Përsëri me tabelë, arrin të realizojë. Topi te Cambridge. Azemi bukur te Shirko, faulohet. Arrin të shënojë. 26-40. Ejupi, Clark edhe njëherë tjetër për dy i saktë. Shënon Mala me tabelë arrin shënojë. Ibishi mjaft mirë gjen korridorin për të depërtuar. Clark. Mjaft i mirë depërtimi. Nëse nuk shënon në mundësinë e dytë realizon, duke u fauluar. Dueli një kundër një me Zeqirin, nga afërsia, Visari Jupi. Mjaft mirë Clark. Përfitoi nga ai top i kthyer Mekic. Cambridge Junior në anën tjetër, shënon për tre. Azemi, Shirko. Azemi realizon. 40-51. Një mini aksion për uh, Kekun. Clark. E humb topin. Zeneli gjuan, shënon! Pikët pranohen. Realizon Zeqiri. Provon për tre Cambridge. Mehmedi nuk shënon. Ja mundësia përsëri për Mekic, realizon ai. Mehmedi. Në pjesën ballore nuk shënon, e tjetër mundësi. Mekic kësaj radhe nga anash, realizon për 3. Lomax. Pasimi për te Adem Mekic, i saktë. Lëvizje mashtruese e Mehmedit. Cambridge përsëri gjuan, shënon! Inovative. Zeneli, Ibishi. Pasimi në afërsi. Rexhepi. Provon me këtë depërtim të suksesshëm, realizon. E për një me Malen, Solova. Lëvizje të mira këto. Shënim fantastik i tij. Lomax. Provon për dy. Shënon edhe ai. Lomax. Mehmedi shënon tjetër treshe nga Rezart Mehmedi. Një për një me Shirko. Pasimi shumë i mirë te Ibishi. Lomax. Mala për tre. Shënon. Clark për kundërpërgjigje nuk e gjen. Haxhosaj. Arrin të shënojë. Haxhosaj. Përdor tabelën. 52, 81. Clark. Ibishi. Clark, shumë i shpejt kombinimi me Ibishin. Avanca përpara, pasimi anash te Cambridge. Haxhosaj dhe Mehmedi. Clark. Gabon me driblimet e tij, Lomax në kundërzbritje, realizon. Tjetër top i vjedhur në mbrojtje. Shirko, Lomax, shënon. Ibishi. Pasimi për te Zeneli. Bukur shënon. Cambridge. Haxhosaj. Rrotullohet, lufton, e merr topin e kthyer. Cambridge për tre, shënon! Tjetër treshe, Cambridge Junior. I vetëm, depërtimi mjaft i mirë i Clark. Topi te Zeqiri. Provon uh, për uh, dy, nuk shënon. Zeneli, pasimi te Solova. Realizon në floater. 62, 93. Lomax. Mjaft i mirë ky shënim në fade away. Mala. Provon për tre, arrin shënojë. Provon për tre Pllana, shënon. Përsëri Solova. E provon treshen. Haxhosaj. Bukur ky depërtim. Solova. Voca realizon përsëri. E kontrollon Voca. Për ta humbur pastaj presioni i Meki që bën të vetën dhe në alley-oop Zeqiri me Zeqirin. Nuk ka shënim. Mala. Provon edhe ai nga një distancë e largët. Zeqiri. Bukur depërtimi. Një fitore me një avantazh prej 36 pikëve. Një avantazh i lartë nga skuadra e cila pra është një ndeshje larg për të qëndruar në Superligën e basketbollit të Kosovës. Më të mirët e skuadra Borës ishin Cambridge Junior me 22 pikë dhe 4 lojtarë të tjerë me pikë dyshifrore.